ka patur një takim me Sramës në samitin e NATO-s me Mitsotakis dhe ne do të përpiqemi të shohim pak edhe mënyrën se si është lexuar ose çfarë është diskutuar dhe kush është pra qëndrimi. Ndërkohë, sigurisht që çështja e Bileri her pas here të paktën se artikulohet edhe të paktën në vendin tonë është çështje thjesht e shtetit ligjor. Megjithatë, si thash atë dje, kryeministri dhe homologu i tij zhvilluan një takim privat në kuadër të samitit të NATO-s në Lituani dhe është folur pikërisht për këtë çështje. Në fakt, mediat greke i kanë dhënë një hon, kanë thënë se Mitsotakis dhe Rama kanë diskutuar për këtë çështje dhe kryeministri ka nënvizuar nevojën për zgjidhjen e menjëhershme të çështjes duke theksuar se në Shqipëri ka një çështje të shtetit ligjor. Ndërkohë ne do të mbetemi pak edhe tek çështja tjetër e cila në fakt lidhet me betejën ligjore. Për këtë arsye unë do të jem me avokatin Edmond Dema në një komunikim të drejtë për drejtë. Përshëndetje. Përshëndetje. Avokat, sot që ne flasim në çfarë faze është kjo çështje që unë e cilësova sa betejë ligjore edhe me ngjyrim politike? Sot mbushen afërsisht 2 muaj nga koha kur ka filluar hetimi kësaj çështje, që dita që është bërë edhe arrestimi në flagrancë i bie në datën 12 maj, edhe deri sot në 12 korrik, domethënë plotësohen fiks 2 muaj që janë plotësuar. Jemi të bindur, pavarësisht sepse kemi pengesa dhe nuk na vijnë të gjitha gjërat në dispozicion, që nga ana e prokurorive të cilat u morën me këtë punë, që gjatë fazës së hetimit para prak në prokurorinë e rrethit gjyqësor Vlor dhe edhe në prokurorinë e Spakut, mendojmë që nuk është bërë asnjë veprim hetimor, sepse të paktën nuk na kanë vënë në DNI për një veprim për cilit duhet që të ishte pjesëmarrës edhe mbrojtësi ose vetë shtetasi i arrestuar ndaj cilit zhvillohen hetime. Duke qenë në këtë fazë, ne ju themi që gjatë këtyre 2 muajve që ai ishte në arrest, jo vetëm që nuk është kryer ndonjë veprim për të avancuar në hetime, por vetëm nga ana jonë janë bërë një tërsi kërkesash. Ne jemi munduar të jemi shumë korrekt me ligjin dhe kemi bërë kërkesa që në fillim, që në ankimet kundër vendimeve të dhëna, të cilat janë të shumta, i kemi kaluar të gjithë fazat gjyqësore në të cilat duhet kaloj një çështje, po thuaj se po arrin të gjitha në gjykatën e lartë, pasi deri në gjykatë lartë nuk kemi arritur, është edhe për caktimin e masës sigurimit, për zvëndësimin e masës sigurimit, për pavlefshmëri të akteve të përgjimit, të cilat janë marrë për ne në shkelje të gjithë rregullave procedurale, në paligjshmërinë e arrestit në flagrancë të ndodhur, do me dhenë janë të gjitha këto hapa që ne i kemi edhur dhe jemi detyruar të zbatojmë, pavarësisht se ju e tha drejt kur tha që kjo është një çështje sa ligjore dhe politike. Kjo që të mbetemi tek çështja ligjore, avokat, cilat janë provat më të forta dhe akuzat që ka në dosje kundër ti? Sigurisht do të argumentojmë dhe pjesën tjetër, deklaratat, po merremi pak më atë se çfarë kemi në dokumenta. Shiko, të paktën me ato që na janë vënë ne në dispozicion, provat janë po ato që kanë qenë që ditën e parë, që nuk janë në momentin e arrestimit të tij, pasi në momentin kur ai është ndaluar, është kapur në flagrancë, kështu është shkruar nga policia të paktën, që e kanë dhënë dhe me pamje. Atje duke qenë, duke darkuar në hotelin e vetë, në restorantin e vetë, që atë ditë, më pas një 6 orës, 7 orës, janë dorëzuar disa kartë moneda, 50.000 lekë dhe një listë, të cilat në fakt janë në dhënë nga ai personi që quhet infiltruar, atë që ka përdorur policia si bashkëpunëtor të vetin për të arritur në këtë konkluzion. Vetëm kaq është prova e vetme. Ajo provë nuk i shkapur as Alfred Belerit dhe as Pandeli, ati personit tjetër që u pretendua që të gjitha këto janë dorëzuar nga ky person, pra nuk ka asë kapje në flagrancë me prova që të jenë. Këto vetëm janë stisur, janë quar, po ne nuk e dim sa janë të vërteta, sepse këto policia
i kishte në nënvëzhgim, nuk pa gjë, nuk kontrolloi gjë, nuk i kapi aty me vete dhe ato i ka bën një proces verbal që në orën 6 të mëngjesit të nesërmen e arrestimit të Alfred Bellerit, ka bën një proces verbal që ky person infiltruar, personi AR që i ka dorëzuar policis këto 4 moneda, kartë moneda 5.000 lekse, 8 më falni, dhe një list me emra. Pra që tregon që asat list nuk e ka dorëzuar, edhe lekët ne nuk e dim se leku i paguhet prurësit më të parë ka qenë shtruar. Nuk thuhet se të kujt janë qenë, nuk janë gjetur gjurma gishtash, ose në momentin që u shkëmbyen. Ka që është e gjithë prova që është tërzgjatur, është, dhe me këtë kam mjaftuar për të bërë arestin e dy personave që janë në fakt deri në këtë moment jo nga shkaku i prezumimit pafajsis, po që janë pafajshën vërtet, sepse Alfred Belleri nuk ka prekur asë një gjë me dorën e ti, por edhe Pandeli Kokaveshi nuk ka prekur asë një gjë, pasi po të qenë ndryshe do t'i ishin gjetur ati në gjep lista me emrat paktën, se kështu që në këto kushte ne themi që nuk ka asë një provë dhe nuk është jetuar më për të gjetur në një provë tjetër, se nuk kanë qatë gjenjë. Prandaj ne jemi të bindur dhe po e vazhdojmë ndjekjen ligjore në të gjithë me të gjitha rrugët e mundshme që na lejon kodi procedurës penale, sepse jemi të bindur që ata janë të dy personat pafajshëm. Tani, ju keni bërë disa kërkesa në fakt për lirimin e Bellerit. Madje ka patur një përpjekje për ta bindur prokurorin dhe gjykatën që ai të shkonte në bashki për të bërë betimin. Po kthehem pas, sepse kjo ishte një procedurë shumë e rëndësishme për të paktën. Por kjo nuk ndodhi dhe pati le të themi interpretime të ndryshme nga prapërfaqësuesit ligjore. Por kush është qëndrimi juaj? Përse nuk u lejua? Dhe a kemi bërë me fakte të pakontestueshme të cilat ndoshta do të prisheshin nëse Belleri do të ishte jashtë qelisë? Në fakt, nëse do kishte ndonjë person që mund të prishte provat, ky do të ishte Pandeli Kokaveshi, të cilin gjykata e ka liruar. E liroi me arsye time për shkaqe shëndetësore, po përdej se ai është jashtë, Fred Belleri që mund të bëj më shumë për të zhdukur provat. Jo që provat ata thonë që i kanë marrë, se kur arrin në këtë e kanë bllokuar edhe kartë monedat, edhe atë listën me emra. Nuk e dim që do prishim më më tepër. Personin që ka qenë infiltruar ja kanë marrë dhe deklarimet, dhe kështu që s'ka asnjë provë tjetër se çfarë mund të prish. Megjithatë, ne i kemi bërë një tërësi kërkesash, të cilat po them që janë më shumë se sa 10 drejtuar gjykatave dhe të gjitha janë rrëzuar. Po ajo që është më absurdja, dhe që ajo që na bind ne që po bëjmë luftë të egër sepse është politika në mes, është ajo që ai u pengua për të marrë detyrën e tij, cilën e zgjodhën dhe e votuan zgjedhësit e vetë. Duke qenë në kushtet tilla, morëm vendimin që i njohë fitoren nga kolegji zgjedhor, në gjykat u legjitimua ky dhe personat nuk e lënë tani që ai të vej dhe të bëj betimin, të vërë dorën mbi kushtetut dhe të betohet që të vazhdoj këtë detyrim. Këtu themi ne që vazhdon të ndryj politika, sepse në fakt e kishim dëgjuar që më përpara, edhe pse ne e bëm kërkesën ligjore, që ai të shoqërohej derisa të merrte detyrën, qoftë edhe për pak orë, të vente pranë Këshillit Bashkiak atje ku duhet të paraqitej, dhe na ishte thënë që më përpara që luftoni kot, sepse nuk e lë njëri Bellerin, sepse dhe arestimi ti ishte që ai të mos marrë kryesimin e bashkisë i marës për arsye duke përdorur helenizimet, teorirat që s'kan lidhje fare me të, dhe duke mohuar që janë forcat të tjera të mëdha, të cilat kanë të bëjnë me atje në atë zonë ku duhet të drejtoj kërë në bashkinë e i marës, më është një pasuri prallore edhur edhe nga të gjithë politikanët, edhur edhe nga të gjithë strukturat e këti shteti, kështu që presim vetëm pak qaste dhe do t'jemi sërish në fakt me avokatin, po flasim sot për dosjen Belleri në prokurori.
dhe gjithashtu për çështje të tjera që kanë bërë me deklaratat, për shembull, nëse vërtet është kërkuar zgjidhje më e njëherëshme nga Greqia, sikur se thon paktën në mediat, e vendet fshinj a kanë informacion më tepër avokatët. Jemi sërish së bashku avokatë dhe pyetja radhës është po. Duke u referuar në fakt asaj se çfarë thon mediat e vendit fshinj dhe takimet që zhvilluar një ditë më parë, mediat thonë se është kërkuar zgjidhje më e njëherëshme. A e dini ju diçka më tepër? Këto janë problemet politike. Në fakt, ne ndjekim vetëm linjën të dy avokatët që jemi, ndjekim vetëm ligjore, sepse janë jashtë edhe mundësive tona për të marë pjesë në të tilla takime, dhe duke qënë që është bërë një takim i djeshëm, ne shpresojmë që mund të japi rezultat, sepse e dim shumë mirë që kryeministri ishte ai që e nxiti arrestimin e tij. E para lajmëroj dhe vetëm një orë pasi ai iku nga studiot e televizione në Tiranë u bë arrestimi i tij. Kështu që duke qenë që ai ishte autori i futjes në burg të Fredi Belerit, kuptohet që ai edhe mund të ketë shkopin magjik për ta liruar, ose është ai që i urdhron, sepse ne e dim dhe vendimet që po japin gjykatat janë jashtë fuqive të gjyqtarëve. Në fakt, jam i sigur që dhe ata gjyqtarë që i rëzojnë kërkesa tona, edhe pse jemi të bindur që i kemi ligjore, nuk knaqen me vendimet që japim, por janë të detyruar të bëjnë këtë punë. Kjo është reforma në drejtësi që po trumbëtohet, që nuk kanë fare pavarësi, do me ka qenë më mirë kur ishte këshu, pa u bërë. Kë ishte në një trim që dilte, ndërsa atashti nuk bëhet fjalë që pa dhënë urdhra i madhi, do me thënë të mos të meret në i vendim pro lirimit Fredi Belerit. Ne e kemi tashti shpresën e fundit që po presim, gjykata e lartë. Mendojmë që ati e kanë vajtur dhe gjyqtarë më me eksperiencë, më me përvoj, janë më shumë të pavarur se sa gjyqtarë të shkallëve më të ulta, dhe shpresojmë që të vijen pikat mbi i nga ajo gjykatë, sepse në tërsi të gjitha provat, të gjitha shkaqet, kriteret, kushtet që ai po mbahet në burg nuk qëndrojnë. Mita, dhe pse Mitsotakis ka një interesim të drejt për drejt si pas jush për Belerin? Ajsa, ka shkuar dhe aty sa të kërcenojme vendosin e një veto për antarësimin e Shqipëris në Bashkimin Evropian? Shiko, këto janë... Bresim vetëm pak qasë të avokatin i cili po na tregon shpresën që si pas tyre është në vetën ligjore dhe në gjykatën e lartë, dhe pse thotë që ndore ka kryeministri Edi Rama, pak të sigurt se ndoqët edhe pak çaste më parë, megjithatë unë shkova pak më tej duke pyetur edhe nga ana tjetër se përse Mitsotakis pra ka një interesim të drejtë për Fredi Belerin apo për çështjen Beleris, sigurisht që mund të jenë edhe kanë vështrime të ndryshme. Dhe deri kemi arritur atë pikë sa kërcënohet për vendosjen e një veto për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Po, avokati imi, dhe pyetja është ajo që në fakt unë artikulova pak më herët, po për përsëris, pse është ky interesim i Mitsotakis drejt për drejt për zë Beleri? Ka të bëjë me çështjen Beleri, me individin, dhe ne kemi shkuar deri aty sa të kërcënohet çështja e vetë e vendosur nga Greqia për çështje të rëndësishme dhe në marrëdhëniet mes dy vendeve. E kuptoj dhe po ju them që ka dy arsye për këtë. E para që Alfred Beleri është edhe në shtetas grek, pra është i pajisur me pasaportë greke, dhe ata e kanë në shtetasin e vetë për të cilët janë të interesuar që të mbrojnë të drejtat si të çdo personi tjetër. Dhe e dyta, kur ka ardhur që në kohën e fushatës, kryeministri grek këtu u shoqërua edhe nga kryeministri shqiptar dhe ka qenë i pranishëm në darkat kur ka shtruar, ka qenë edhe Fredi Beleri me kryeministrin tonë. Në qofë se ka qenë edhe diçka më tepër se sa shoqërore, atëre kuptohet që aia kërkon këtë dy fishë dhe interesimi politikës është i tillë që përdej sa kjo e ka fituar me ndershmëri, me shumicë votash, ashtu si që parashikon ligji shqiptar, nuk ka pse të mos e ushtroj këtë funksion. Dhe po i mbahet me dhunë. Ne, unë nuk e di, ne shpreva sepse na u shkëput lidhja një dyherë, e kishin thënë,
edhe personalitetet lartë të Partisë Socialiste, edhe në Vlorë, po edhe në Tiranë, që nuk bën dot betim Fredi Beleri, nuk e lëm. Ne s'mund të themi dot emra tashi, sepse këto nuk jepen dhe me informacione zyrtare, po është e sigurt që ata nuk e lën. Kam baruar kjo dhe... Po nga kush, nëse themi dot emra, kush e thot këta, çfarë përfaqësojnë? Janë pushtetarë të Partisë Socialiste që drejtojnë qarqet e Vlorës, të ministra. Ne i kemi pasur edhe në kontakte që kemi pas personalisht dhe na ka thënë po luftoni kot sepse Fred Beleri nuk vjen të bëj dot betimin se nuk e lëm. Haroj kjo punë. Kështu që kjo ka është çështje politike kjo apo nuk lejohet se ju jeni dhe avokat, se ka interpretime të kësaj natyre. Po të ishin mbyllë procesi gjyqësor, po të ishte mbyllë dhe kishte pafajësi, dakord, do të ishte aty për të bërë betimin, por në këto rrethana? Në këto rrethana ai prezumohet pafajësia në të gjithë ligjet e botës, po edhe në kodin shqiptar, ai ishi derisa të vërtetohet fajësia me vendim të formës prerë, është i pafajshëm dhe për të fituar ato që ai për të merituar ato që ka fituar, duhet që ta çonin të bënte betimin, do kthehej prapë në burg. Dhe pasaj do të vijonte. E kanë të vështirë edhe për ta shkarkuar Fredi Belerin, sepse njëri posë u ngarkua, nuk shkarkohet. A i se ka marrë akoma detyrën. A dere këta po e lënë pezull të punë dhe e gjithë e keqa ishte sepse realisht kryeministri u bëri këtyre të pushtetarve që po flasë, që janë të qarkut të Vlorës, u bëri nderin e madhë që vajdi vetë në i marë, dy ditë para zgjedhjeve, që u luriti dhe bërtiti shau, do me thënë, me të gjitha format kandidatin Alfred Beleri, dhe u dha mundësin për fajsusve të partisë ti që të fitonin, po pa hapësia tyre. 12 vjetë që kanë drejtuar i marën, që e kanë shkatëruar atë vënd, që ne vetëm po ta fotografosh nga lartë e shikon që në vënd të Bukurive ka vetëm gropa të apura për ndërtime dhe betonet e edhura, që nuk ka asë formë dhe asë një... Kështu që të gjitha këto i ndëshkuan ata. Dhe ata të ashtë duhet të mbajnë me dhunë, sepse me vot nuk e mbajtë ndotë, kjo është e vërteta. Po të ndalemi dhe njëherë të kë Fredi Beleri dhe të këmardhënja e ti me Mitsotakis, është edhe mardhënje personale, ju thaë që kanë qenë në drekandarë, ka mati kanë qenë dhe me kryeministrin Shqiptarë, po ideja është kuptojmë, ka patur një investim të Greqisë për Fredi Beleri në bështetje në format të ndryshme që kanë ardhur gjatë fushatës që e faktojnë këtë loj interesimi apo misie që mund të egzistojnë mes Mitsotakis dhe Belerit? E vërteta është që duke qënë që në postin e kryetarit shoqatës Omonia, e cila dihet që përfaqëson minoritetin grek në Shqipëri, kontaktet e ti me Mitsotakin kanë qënë të tila që edhe janë afruar, e kanë dhe njoje personale, e kanë dhe mbështetje, kështu që po ne nuk mendojmë që është kjo, parsorja që është hedhur në aktivitet edhe kryeministri Greqisë për çështjen e ti, por mendojmë që ata janë një shtet i Bashkimit Evropian, Greqia është një shtet me kulturë demokratike, dhe pikërisht shkelja e drejtave njeriut haptazi dhe brutalisht u bën përshtypje atyre, të cilët do të çojnë këtë përshtypje edhe në për kancelaritë e tjera të Evropës. Mendoni se me gjithë këtë letërim protagonizë mes dy vendeve mund të zgjidhet kjo çështje? Unë e thash që në qofë se Alfred Beleri është sot pasekurave, është me urdhra politik. Sepse është thënë me zë dhe me figur që nuk e duhet ta shohë më këtë fytyr. Dhe ne që dim diçka më shumë nga dokumentacioni i dosjes dhe nga ato, ne e dim që atë ditë është dhënë me urdhër që merreni. Duke e parë si duket që të gjithë sondazhet e nxirrin fitus, atje u bën të gjithë dhe marshet që ai të mos dilte fitus, me gjithë atë nuk i digjoj kush, kjo të regon që shumicën e kanë kunder, dhe duhet i thrasin mëndjes këta që e bën të ashti dhe jo. O politikisht, si e shefatin e i marës, flasë këtu në kuadrë drejtimit bashkisë, qëfar do të ndodhë, qëfar hapash do të ndiqen?
Ka një betejë që vazhdon, keni menduar në një mënyrë? Ne jemi, po, është konstituar Këshilli i Bashkisë së Marrës. Po, ne kemi ndjekur. Po, dhe e vetmja gjë që ka mbetur pa u bërë për të filluar punën, duhet jetë betimi i kryetarit të zgjedhur të bashkisë, Alfred Beleri. Derisa, kjo ka një afat kohor që do të ndodhi dhe ne shpresojmë shumë që do të ndodhi, prandaj u thash që ne këtë ditë e fundit të këtij muaji presim që të na dalin për gjykim në gjykatën e lartë disa nga kërkesat tona, të cilat shpresojmë që ajo gjykatë të na i pranoj, të ndryshoj vendimet e gjykatave më të ulta, pas janë marrë edhe nën presion, jo vetëm në kundërshtim me prova, po edhe nën presion. Kështu që për këtë arsye ne shpresojmë që do vendose drejtësia, ai do dalë, do marrë detyrën dhe ju siguroj që do ta drejtoj Bashkinë e Marrës shumë herë më mirë se sa si që është bërë këto 12 vite që është shkatëruar totalisht me ndërtimet pa leje, vetëm po të shkosh, sepse unë jam në Vlorë dhe e vizitojmë shpesh atë vend, nuk e kur shkel dhe nuk bën dot plazh, sepse një herë të fryjë të vinë vetëm plurat e ndërtimeve në ajër. Nuk kam, Zedima, ne flasim për një standard që të pak të në thua që është çështje e shtetit ligjor më shumë se sa politike nga argumentet e palës tjetër, ndërkohë që vetë politika në Greqi dënoi persona të cilët ishin përfshirë në çështje të blerjes së votës. Pse kemi dy standarde kur vjen puna për rastin e Himarës? Nuk është një lloj. Në qofë se atje u morën 2-3 persona apo 5 persona të cilët ishin pjesë nga zgjedhësit, nga populata, nuk ka bërë vaki që 2 ditë për para zgjedhjeve të inskenohet, se është inskenuar, ne kemi thënë me forcë dhe jemi në gjendje edhe të aprovojmë këtë, që është inskenuar duke e detyruar dhe duke arrestuar kandidatin 2 ditë para zgjedhjeve, në asnjë vend të botës nuk ka bërë vaki. Mund të merej një popull i thjesht, një person që bie në gabim për të fituar në i lek, po kurse si kandidati kryesor për fitimin, dhe sidomos pas i u dhanë rezultatet e të gjitha sondazheve që a ishte fitus. Nuk është një lojë, do me thë s'ka fare afrim logika e bërë andej me këtë këtu. Pasaj, po themi që ky umbajt në burg për këtë punë. A ka drejt të vej ky dhe vetëm të paraqitet të marrin detyrën? Pse nuk e lejoj? Kjo tregon këmbgulljen e tyre për të mos ja lënë këtij, sepse ka interesa të mëdha në prapasken, ne kemi folur dhe herë të tjera dhe në televizionet të tjera, janë interesa të mëdha në atë zonë, është ndoshta zona më e pasur me investime që ka dhe kuptohet ata që janë investitor, i kanë bërë këto investime në këtë kohë të kësaj pushtetit, të kësaj partie dhe ardhja një tjetëri pa tjetër që do të sjellin qik tymnaj dhe nuk e duan. Nëse flasim për investime strategjike, çfarë roli mund ketë kryetari i Bashkisë për të frenuar se nuk varen drejt për drejtë nga një kryetar bashkie kujdo ngjyrimi politik qoftë ai? Jo, po pavarësisht, po ka dhe ndërtime të tjera, jo vetëm strategjike. Janë me qindra ndërtimet, gropat, betonet, atje nuk kalon dot në përrukët e dërmiu dhe të i marrës nga betonierët. Po vazhdojnë, po ndërtojnë me ngulm të madhë, do me thënë sepse ndoshta edhe shpresojnë që ti mbarojnë shpejt sa pa ardhur ndryshimi. Me i të të qojmë se qëfar të ndodhë në gjukatën e lartë dhe mënyrës e si do të veprohet pra mëtej. Shpresojmë të na japin të drejtë, sepse jemi të bindur që kemi të drejtë. Po nëse ju pyes, avokat, për te i letemi qështjes dhe për te i zëtë Beleri, a ka një, letemi, është dikush që mund të përfaqësohet dhe mund të futet pjesë e garave, do pra, në rastin më të keq nuk betohet dhe nuk është pjesë, pra nuk fiton betejën ligjore, po marrë në mënyrë hipotetike, ne nuk e dim se çfarë do të ndodhë dhe nuk mund ta paraqyjojmë, as nuk kemi shkopin magjik. Po marr rastin në tjetër që nuk do të ketë pra një vetim të favorin tuaj, klientit tuaj. Tani, nuk është dhe Zoti Beleri besoj që përfaqëson
le themi grekët apo ligjore, si do të vijohet më tej? Rruga ligjore. Do të hiqet dorë përfundimisht me Belerin, hiqet dorë përfundimisht nga bashkia. Jo, ka një gjë që duhet vej prapë vendin, do me thënë, bashkia i marrës në zgjedhje. Në qofë se do penohet me do, pa tjetër. Po, për këtë po flasu. E dini ju që, vetë këta nuk kanë qejf të atërëj në zgjedhje? Sepse janë të sigur që do mbasin dy fish më keq. Nuk e duan as ta zgjedhje, duan zgjedhje në interes të tyre, ndoshta këtë kohë po e përdorin sepse ne e dim që edhe një pjesë e atyre që ju zhut në gojë, që janë edhe që kanë interesat më të mëdha në atë zonë, e diskutojnë këtë punë, e na vinë fjalët në vesh, edhe e kanë, po mendojnë edhe këdo vënë si kandidaturë, se as ata se vënë as të tyre, sepse e panë që uredje kam bledhur gjatë tyre kore. Po kush po diskutohet? Kush është ky emër që diskutohet nga pala tjetër dhe nga... Është shpejt për t'ja u thënë, Ne i kemi dëgjuar emrat janë tavolin, ata që kanë interesat më të mëdha në atë zonë, ata bëjnë edhe këto mbledhje dhe fsheta. Po mbështetësit e zotit Beleri, kë kanë menduar nëse do të ketë garë? Kë do të... Nuk, kanë menduar vetëm zotin Beleri, sepse mendojnë që është fatkejsi, që një njëri që e duan, sepse e treguan me votë në tyre, të mbahet nga pushteti forcërisht dhe t'i hiqen të gjitha ato atribute që duhet i kishte për shkak zgjedhjeve. Nuk e di ç'mund të ndodhë më vonë, pa tjetër që do gjehet kandidaturë, po që t'jeni të sigurt që do t'jetë po një lloj si kjo figurë, në qoftë se do t'jetë. Sepse edhe urrejtja tashi është kthyer më e madhe nga ç'a ishte. Sepse po e shikojnë që shteti në mënyrë arbitrare i shkel me dy këmbët të drejtat e njeriut dhe ata pretendojnë që edhe për të drejtat tjera që lidhen me minoritetet, po ne nuk na duhet, kjo është politike, është tjetër politikë. Dhe dhe ma falim deri që u bashkove sot në MCN Live të repun të mbarë. Ju falim deri t'juve.